E premtja 17 dhjetorit që e ditë e kopshme për Deçanin, kjo pasi dy qytetarë të kësaj komune humbën jetën tragjikisht. Fillimisht 20 vjeçari nga fshati Loçanu gjeti vdekur në shtëpinë e tij, pasi dhoma ku po qëndronte i vetëm u kapluan nga flakët. Për këtë rast intervenuan edhe zjarfikësit, derisa nga policia thonë se akoma nuk dihen shkaktarët e kësaj ndodhije. Nga zjarri jo, por ilirtola i nga fshati po bërgj, vdesh nga një list në po të njëjtën ditë. 35 vjeçari nuk ishte i vetëm në momentin kur ndodhi fatkeqësia në mal. Kur të e prej një dru, edhe kur e prej druni, ka orë një dru penalësi si ka rënkri. Unë jëmë ku në oferti në 5 metra, 10 metra, së ku në largësia më shumë. Viktima o nisë me njëherë për në urgjens, mirë po pasha një jetë. Kukte i dikur rrugës, elshike ka njëherë fërmore, mërke edhe elshike, dikur i oshëm, sakt, tash ku ka mujtë me dhoshë birë, nuk mujtë edhe jasën e sakt. Trupi të ndjerit është dërguar për obduksion në Institutin e Mjekësisë Ligjore.